О, какой милый. Кичанчи президент рус Владимир Путин не море си дорот га омологу и ти сарб Александр Вучич, да кю дельтари лир мун та йен мошатар, пора та нук ян та ни раце. Ани сен джа сойн, си пас культивуаси та чем ве саот кайтази, шар планинци си счухат на сарбешт, да дельтари и лир нук ян та ньейт. Чени Вучич та презентуен си шар планинц, да му тон югословенски овчарски пас шар планинац, не джу норжинали, а по... Йо, нук ош дельтари лир. Si pas kajtazit nga Federata Kinologjike e Kosovës, termi qen i sharit nuk ka bazë shkencore. Nëse një qen t'i thojmë vetëm qen i sharit, atë nuk e mi thonë kur gjë me atë fjali ose me atë fjallë, për ashtu se qen i sharit si racë nuk existan. Do thot, disa pi referohen qen i sharit deltarit i lirë, apo disa tjerë pi referohen sharplanincit. Me gjitha të në kohën e Jugoslavis, racat e qenve që janë rritur në trojet ilire, nga kjo federat janë regjistruar dhe përvetsuar si të saj. Në vitin 1957, ka filluar përshkoqe politike, kinologjike, autoktone, se cilisht shtetë përmeja lonë namin vetit, kanë filluar të janë ndrojë namnin. Por pavarësisht kësaj, si pas njohësit të racave të qenve Muhammed Nikqi, deltari ilir ka karakteristikat që e bëjnë të veçantë. Gjatësia kokës të raca deltarit i lirë përbën 20% e lartësis se qenit, nërso qafa është 10% me shkurt se koka. Deltari i lirë si raca autoktone shqiptare njët edhe për besnikrinda i pronarit. Ai në vitin 2016 është futur në nëmbrojtjen e ligjit.